Shqipëria vion përpjekjet për anëtarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, teksa tashmë pikësynimi mbetet vitit 2023. Në këtë kuadër, Ministria e Jashtme ka shpallur thirrje për 11 pozicione vakante pune për ekspertë shqiptarë nga vendi, por edhe ata që jetojnë e punojnë në emigrim. Në kuadër të zhvillimit të negociatave për anëtarësimin në Bashkimin Evropian dhe të integrimit të përshpejtuar mbështetur në nenin 31 të ligjit të 23/2015 për shërbimin e jashtëm të Republikës së Shqipërisë dhe VKM numër 345 datë 24/4/2020 në zbatim të tij, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme shpall thirrjen për shprehjen e interesit për profesionistë dhe ekspertë shqiptar brenda dhe jashtë vendit për të qenë pjesë e ekipit të misionit të Republikës së Shqipërisë pranë Bashkimit Evropian në Bruxelles, Belgjik. Thuhet në thirrjen në fjalë, por sa më sipër, janë 11 pozicione vakante nga zëvendës ambasador në Bashkimin Evropian, sekretari i parë dhe i dytë, këshilltar apo koordinator pranë BE për të përshpejtuar kështu rrugën e integrimit të vendit. Lajmi krahas thirrjes së Ministrisë së Jashtme është publikuar edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili ka publikuar thirrjen nga zëvendës krye negociatorja Adea Pyrdeni.